Nena 27 vjecare i merr jetën vajzes 2 javeshe. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nikoli 27 vjeqe akuzohet për vrasjen e vajzes së saj Thea, e cila besohet se ka qenë rreth 2 javëshe në kohën kur vajza ka humbur jetën. Nuk dihen shkaqet, por Nena është në polici dhe po merret në pyetje se si fëmia e saj është gjendur e pa jetë. Akoma nuk është zbuluar shkaqet pse Nena ka marrë këtë hap për t'i marrë fëmijës së saj jetën. Ne ditët në vazhdim pritën të dalin në dritë detajet e reja.